Koala do të shkojmë, nuk do ndryshojmë shumë. Jo, jo, do të do të mbesim në tematikën e botës, siç bëjmë çdo javë këtu të premteve me kolegen tonë Rosario Beido, do të shikojmë disa prej ngjarjeve kryesore që ndikuan, po themi, në politikat globale. Edhe ka patur në fakt gjatë sa javë, apo Rosal ka qenë e ngjeshur me lajme, me gjëra të papritura deri dikush, apo jo? Ka patur lajme kjo javë, po unë jam dalur tek dy më të rëndësishme, të cilat kam menduar që janë më të rëndësishme, dhe që ka qenë vdekja e Abubakër al-Bagdadit, njeriu që themeloi një nga organizatat më brutale në historinë e korave moderne të botës, dhe gjithashtu Brexit, që si të thuash ka lëvizur në një lloj drejtimi pasi janë shpallur zgjedhjet parakoshme në 12 dhjetor. Kemi një kronikë për këtë apo jo? Kemi një, një seri. Ndjekim, ndjekim dhe kuptojmë më mirë se për çfarë do të flasim. Abu Bakr al-Baghdadi is dead. Donald Trump ju drejtua Amerikanëve në një fjalim gjatë fundjavës, këtë herë për të sulmuar demokratët për hetimet kundër tij, por për të dhënë me krenari lajmin e pritur prej kohësh. Lideri i ISIS dhe kalifi vetëshpallur, Abu Bakr al-Baghdadi ishte vrarë në një operacion të mirë organizuar me ndihmën e kurdëve. Forcat speciale amerikane rrethuan kompleksin kufshi al-Baghdadi në veri të Sirisë. Pas dy orësh shkëmbime zjarri, lideri i shtetit islamik hodhi veten në erë bashkë me dy fëmijët e tij në një tunel nga ku po përpiqej të arratisej. Vdiq si qen duke qarë, tha Trump, por zyrtarët e ushtrisë nuk e konfirmuan këtë. Pyetja kryesore që bëjnë të gjithë tani është cili do të jetë fati i organizatës më të rrezikshme terroriste të dekadës së fundit. Po rezulton një proces sfilitës ai i Brexit me hapa para e prapa që vetëse po e ndërlikojnë edhe më shumë përpjekjen e Britanisë për të shkëputur në mënyrë të rregullt nga Unioni. Deputetët nuk pranuan të miratonin ujdinë e negociuar nga Boris Johnson në procedurë të përshpejtuar, çka do të lejonte divorcin nga BE sipas afatit të përcaktuar në 31 tetor. Fitoria më e madhe deri më tani e kryeministrit është bindja e ligjvënësve për mbajtjen e zgjedhjeve në 12 dhjetor. Johnson mendon se përmes votimit do të sigurojë një mandat më të fortë për të proceduar me planin e tij të Brexit. Bashkimi Evropian u dakordsua të jap kohë Londrës deri në 31 janar. Ja, pra këto ishin dy prej ngjarjeve, por duhet thënë që më njëherë nuk është se ISIS e ka vonuar shumë apo jo për të marrë situatën në dorë, sepse dje mos gaboj, shpalli më njëherë dhe zvendësuesin e atij që Trumpi si nuk do të organizojë zgjedhjet parakoshme. A, jo, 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 direkt e vendosën unanimitet. Dhe ishte e pritshme kjo Ulona, edhe në rastin Al-Qaedës kur u vra Osama Bin Laden, organizata nuk nxitoi për të shpallte liderin e ri. Është një lloj strategjie për të treguar që okay, lideri ka vdekur, ishte edhe një lloj lideri shpirtëror, por ne do të vazhdojmë pra do të vazhdojmë të jemi dhe do të ringrihemi pra. Pra mbreti vdish, roft mbreti. Kjo është ideja. Donald Trumpi mori ato momentet e lavdisë së vet në mes të stuhisë politike që ishte i përfshirë për të njoftuar atë lajmin e pritshëm, atë lajmin që prisnin të gjithë pra që Abu Bakr al-Baghdadi ishte vrarë. Bëhet fjalë për një njeriu më të kërkuar në botë, për kokën e cilit ishte vënë një dëm shpërblim për 25 miliard dollarësh, milion dollarësh, më fal, ishte njeriu pra terroristi më i kërkuar, i cili ngriti pra grupin siç thash më brutal në historinë e korave moderne, që ka kryer disa prej masakrave pra më të tmeshme që mund të mendohet, dhe që e ka drejtuar për organizatën drejt krijimit të një kalifati, ka bërë realitet ëndrën e xhihadistëve pra për krimin e një kalifati. Në kohën kulmore, pra në momentet më të mira të tij, ISIS shtrihej pra në territoret siriane dhe të Irakut, që mbulonin një sipërfaqe sa Britania e Madhe, dhe që sundonte mbi 8 milion njerëz. Kishte financa të forta. Naftë që me zhvatje, me naftë, me rrëmbime të shtetasve perëndimor. Pra ishte një njeri shumë i pushtetshëm, i cili pra më shumë se sa lider kohët e fundit ishte u kthye në një lider simbolik. Dhe prandaj kjo goditje që i ka dhënë organizatës me vdekjen e tij duket se do të jetë një goditje kalimtare. Kohët e fundit organizata ishte kthyer në një organizatë virtuale, e cila si thuash kishte aksione në internet, të cilat i blenin dhe i shisnin grupe të tjera sipas interesit. Pra kur donin kryenin sulme në emër të ISIS, pastaj kur nuk kishin leverdi e shkëpusnin veten. Pra ishte kthyer në një lider në një organizatë virtuale, dhe roli i këtij liderit që dikur më të fuqishëm pra që bëri realitetin në xhihadistëve për kalifat, tani ishte zbehur shumë, ai synimi i tij ishte ti shpëtonte pra kapjeve, ishte njeriu më i kërkuar në botë dhe ishte kthyer në një farë mënyre në një barr edhe për terroristët e tjerë, për xhihadistët që përpiqeshin ta mbronin. Pra roli ishte gjithnjë e më
Kisha një pyetje, sepse vjet re kjo harku që sa më përshkruaj pra, si thua, ngritja, shkëlqimi dhe rënja e ISIS-it, edhe pse mbetet një organizatë shumë e rrezikshme. Vazhdon të mbetet. Dhe ka shumë të çmendur që. Sepse është shumë e përhapur në gjithë. Patjetër, është e përhapur dhe ka këto ujqit e vetmuar, pra këto celulat që nuk dihet nëse dikur dhe kjo është dhe frika më e madhe, dikush prej tyre i radikalizuar pra mund kryer veprime ndaj civilëve në vendet pa dhe mund të merre tani në këtë moment. Por ndryshe nga Al-Qaida, kjo është një organizatë e cila shumicën e viktimave të saj ka pasur musliman. Sepse Al-Qaida kishte një dhe goditja e tyre e madhe ishte mbi New York. Me nuk arriti dot ta ripërsëriste këtë spektaklin e Al-Qaida do të thoja ISIS. Me 3000 viktima në qytetin më të rëndësishëm amerikan. Ajo që e bën më të rrezikshme se Al-Qaida blendi do të thosha është shpërndarja e madhe që ka, numri i lartë i xhihadistëve që ka rekrutuar përmes një fushate të ashpër në internet. Dhe ka nga Europa gjithashtu dhe kjo është besoj është tjetër problem. Dhe nga Europa në të gjithë botën dhe vazhdojnë të jenë celula të fshehura dhe të fjetura që janë të shpërndara në të gjithë botën. Dhe që pavarësisht se si thua janë dobësuar dhe jo vetëm për vdekjen e Abu Bakr al-Baghdadit, janë dobësuar sepse për shkak të koalicionit anti-ISIS që ndërmori sulme dhe që i dobësoi shumë pozitat, për shkak të fragmentarizimit të grupit, ka përçarje për ideologjinë, është një organizatë jo më aq e fortë, por ka pasur viktima edhe muslimane, ndryshe shumë viktima. Do më thënë, njëri ndër po e quaj armisht e ISIS-it është islami vetë. Edhe janë klerikët islamik sepse nuk ata nuk përfaqësojnë fen islame. ISIS-i në teologjinë e vet, në shtrembrimin që i bën Kuranit në radikalizim. Po, do të them që edhe brenda islamit ka luftë kundra ISIS-it për ta demaskuar për atë që është terrorizëm dhe jo fe, jo besim. Abu Bakr al-Baghdadi në fakt blendi që në rinin e tij njihej për atë doktrinën e ashpër të islamit që përqafonte, ishte një njeri i heshtur, por një njeri i lexuar i cili ka pasur dhe doktoraturë për besimin islam dhe i cili përndiqte shokët e tij në qoftë se nuk i bindeshin ligjit sharia ashtu siç ai mendonte. Dhe prandaj ka drejtuar një nga fushatat më të egra, pra kundër atyre që i quan të jo besimtar, përfshir pra edhe muslimanët, të cilët i mendonte pra që nuk respektonin, biles ata ishin armiku edhe më i madh, sepse duhej pra ta respektonin ligjin sharia, ligjin islamik dhe nuk e bonin ashtu siç mendonte ai që ishte e drejtë. Dhe ka drejtuar dhe një fushat shumë të ashpër kundër komunitetit Jazidi në Irak, i cili është persekutuar rënd pra nga ISIS-i. Masakrat e grupit kanë qenë të pa precedenta, kujtojmë me prerje kokash që u bën, ka masakruar shtetas perëndimor të rëmbyer, siç ishte ajo aktivistja Kaja Britanike, pra të cilën e përdhunoi vet al-Baghdadi dhe e vrau vet ai. Pra një monster. Në emër të Zotit. Megjithatë do të thoja që pavarësisht të vdekjes së al-Baghdadit, pra që siç thash ishte kthyer në një figurë simbolike, që me vdekjen e tij tregoi pra që kalifati vdiq, por organizata vazhdon, e ardhmja e ISIS-it duhet të parë më shumë tek dinamikat në Siri, sepse pikërisht aty mendohej që po ringrihej ISIS-i, edhe vetë Abu Bakr al-Baghdadi u vra pikërisht në Idlib, në një zonë pranë kufirit me Turqinë, pra, ishte në fakt një zgjedhje e çuditshme sepse ajo zonë kontrollohet nga grupe rivale të ISIS-it dhe u pasi e çuditshme që al-Baghdadi ishte vendosur atje. Donald Trump tha që po mendonte të ringrinte ISIS. Ka nga ata që pretendojnë që po përpiqej të kalonte familjen e tij përtej kufirit me Turqinë. Megjithatë do të thoja që aty ka shumë grupe të cilat janë edhe kundër kurdëve, të cilët kontrollojnë popullsinë, ka disa grupe, edhe vetë popullsia që është arabe sunite është kundër kurdëve që dominojnë zonën, një pjesë të zonës, pra. Ka një zonë konflikte. Dhe kështu që këto konfliktet midis këtyre palëve kanë çuar dhe po fuqizojnë ISIS-in dhe më pas edhe tërhiqja e trupave amerikane nga zona veriore ka ndikuar pra në fuqizimin e ISIS-it, shumë janë arratisur nga burgjet dhe kjo pra mund të ndikoj në ringritjen e grupit. Shpresojmë që do ndikoj për këtë. Në rastin e Al-Qaidës, vdekja e Osama Bin Ladenit ishte një farë mënyrë që atëherë ata nuk arritën dot më të... Kur u vra Osama Bin Laden dhe ishte dobësuar rënd, ashtu siç po ndodhet. Në njëta këtu dhe shpresojmë që të jetë e njëta trajtore. Kemi dy numra, se më duket vitja si ato numrat e lotos që thonë 12 dhe 31. Bingo! Po. Në 12 mendohet, apo është vendosur që të bëjnë zgjedhjet në Britani, dhe 31 është... Data që i ka caktuar... Po kjo është e fundit fare, apo do të kemi pas e prapë? Nuk mund të thuat që është e fundit fare, bashkimi europian është fleksibël. U bë një telenovel, me gjitha të...
Kohët e fundit edhe vetë gazetarët nuk dinin se çfarë të raportonin për Britaninë e Madhe. Britanikët u thoshin jo çdo gjëje, ishin jo kundër një ujdie, ishin jo kundër qëndrimit Bashkimin Evropian, ishin kundër një referendumi të dytë, ishin kundër zgjedhjeve. Domethënë Britania ishte fajin e ka David Cameron. David Cameron në vërtetë që vendosi referendum që hapi lojën kutinë e Pandorës vërtet. Dhe më në fund duket sikur gjërat u zhbllokuan disi me zgjedhjet e parakoshme, kur ligjvënësit britanik pas një hezitimi fillestar sepse edhe ishin kundër zgjedhjeve për herë të parë një opozitar kundërshtonte zgjedhjet Jeremy Corbyn, ligjvënësit për herë të parë i than jo, i than po pra zgjedhjeve të parakoshme. Jeremy Corbyn u bind, pra ishte një nga të vetmit opozitar që nuk i donte zgjedhjet, edhe ndoshta për faktin sepse tani është në pozita jo shumë të favorshme, nuk gëzon popularitet sipas sondazheve mes dhe kjo për shkak të strategjisë jo të vendosur për Brexit, ka kërkuar shpesh një referendum të dytë, por nuk ka qenë i vendosur kërkesën e tij dhe ka dështuar. Tani kërkon që të ketë një lidhje më të ngushtë me Unionin, por prap nuk ka një strategji të saktë dhe normalisht kjo e penalizon. I mungon sharmi, edhe që këtu po shikojmë diçka diçka. Nuk të ndjell as, nuk e di, pak e ne gjykojmë si jo britanike edhe nga jashtë, po ti e shikon një lider. Boris Johnson është gjithsesi më karizmatik. Me gjithë flokët e dhe narrativa e tij ka treguar që ti je suksesshme, është një njeri i vendosur që ka treguar që ditë ecë në atë rrugën dhe të përmbush qëllimin e tij pavarësisht se ka dështuar deri tani, po jo për fajin e tij. Ai gjeti dështon në sukses. Ai gjeti një parlament dhe kjo për fajin e Theresa May, e cila kërkoi zgjedhje parakoshme dhe humbi goxha vende në parlament, gjeti një parlament ku nuk gëzon shumicën dhe kjo e penalizon pra për të kaluar legjislacionin. Dhe prandaj tani Boris Johnson do zgjedhje të reja me shpresën që parlamenti do të rinovohet dhe do të ketë pra më në fund shumicën që e nevojshme për të kaluar legjislacionin për ta çuar Brexit deri në fund ashtu siç do ai get Brexit done. Kjo do të jetë edhe ky do të jetë dhe slogani i fushatës së tij. Nga ana e tij, edhe partitë që nuk e duan Brexit, siç janë liberalët dhe Skocezia, Partia Skoceze, Nacionalistë Skoceze duan pra dhe shpresojnë që do të forcojnë pozitat e tyre në parlament për të mundësuar pra mbajtjen e një referendumi të dytë dhe kjo do të penalizonte Johnson. Në fund të zgjedhjeve mund të kemi një situatë e cila është pak më e lëmshtë se kjo tani? Edhe mund të ndodhë, Blendi, por shpresohet që jo, sepse pavarësisht faktit që deri tani nuk ka qenë shumë i suksesshëm për të përmbushur premtimin e tij, Boris Johnson gëzon popularitet. Pra ta shtyn më parë që ta mbaroj. Mendohet që sipas sondazheve ai është favoriti. Pra ai është favoriti. I duhen tani vetëm numrat dhe shpresohet që të ketë këto numra për të konkretizuar dhe për të përmbushur premtimin e tij. Dhe për të realizuar. Megjithatë, në qoftë se sepse kjo është një thikë me dy presa, si thua është një kumar ku loja është e rrezikshme sepse rrezikohet shumë. Sepse nëse partitë që mbështesin Brexit do të arrin pra grupime të caktuar, sepse një parti nuk mund të dominojë, që mbështesin qendrimin në Bashkimin Evropian, pra dhe do të arrin të sigurojnë votat mjaftueshme, mund të bëjnë një koalicion që mund të vijë pra për. Edhe po them, kjo do ta bënte situatën. Kjo do ta bënte. Do të hapë një tjetër pauzë. Megjithatë, zgjedhjet janë një shpresë për një lloj zgjidhje të ngërtit. Me sa duhet të shëmbet një. Mund të shëmbet një kundra Brexit parimisht në këtë moment të aktuar dhe ndjej që kështu do të bëjnë shumë prej tyre thonë do të votoja për forcat pro Brexit që të paktën të merr të japin fundjet. Britanikët janë shumë të lodhur Blendi dhe është vërtetuar sondazhe dhe tani edhe ata që nuk e deshën Brexit thonë më mirë të bëhet dhe të mbaroj kjo punë. Dhe prandaj zgjedhjet janë cilësuar edhe si një referendum i dytë për Brexit sepse do t'tregohet nga mbështetjet që do të kenë se çfarë duan britanikët në këtë moment. Është si puna e saj, më mirë një fund me dhimbje sesa një dhimbje pa fund sepse vërtet u lodhëm. Mirë Zalba, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit juve. Rozalba Bejdo, zonja Zotrin. Po, si çdo të premte këtu në program.